Zonja dhe zotrin, ju përshëndesin parlamenti, miratoj me 75 vota pro dhe 24 kundër buxhetin për vitin 2025. Sali Berisha u rikthye sot në parlament pas lirimit nga aresti shtëpia nga i sulmoi majorancën dhe barakiti kërkesat e opozitës për ndryshimin e buxhetit të cilat urzuan. Indeksi i Bazelit, një instrument që vlerëson luftën kundër pastrimit të parave, i jep një vend shumë më të mirë Shqipërisë, e cila tej kalon edhe shumë vende të Bashkimit Evropian, por dhe Kanadën dhe Shtetet e Bashkuara. Zbërthehet një tjetër aplikacion që përdoret nga grupet kriminale. Hetimet e përbashkëta mes Holandës dhe Francës arritën të çkodojnë aplikacionin Matrix, duke zbardhur mbi 2.3 milion mesazhe në 33 gjuhë ndryshme të botës. Bisedat lidhen me aktivitete kriminale, trafiku të drogës, armëve dhe pastrimit të parave. Përshëndetje, ndër të tjera në lajme do të ndiqni. Kryeministri Edi Rama ndodhet sot në Bruksel, ku është pritur nga shefi i ri i Këshillit Evropian, Antonio Costa, i cili organizon një darkë jo formale me lidrët e Ballkanit Perëndimor, ku do të marrin pjesë edhe krerët e rinj të BE-s. Albin Kurti ka kërkuar shefes së re të diplomacisë në Bruksel që Serbia të dorëzojë Milan Radojčićin te autoritetet kosovare. Kryeministri i Kosovës deklaroi se ka biseduar edhe për shpërtimin e fundit në veri, ndërsa Kaja Kallas i ka kërkuar Vučićit që Serbia t'i vendos sanksione e Rusisë. Ka humbur jetën kreu i shoqatës Tirana Arben Tafaj në moshën 64 vjeçare. Tafaj dje në mesnatë shfryzuar nga një lartësi prej 10 metrash në zonën e Dajtit dhe nuk ka mundur t'i mbijetoj plagëve të rënda. Homazhet kryen nesër paradite në Pallatin e Kongreseve nga ora 9:30 minuta deri në orën 11. I jedhim tani një vështrim më detajuar zhvillimeve kryesore të ditës. Parlamenti miratoi me 75 vota pro dhe 24 kundër buxhetin për vitin 2025 në një seancë maraton ku nuk munguan edhe debatet. Në fakt, buxheti u miratua nen për nen në të njëjtën kohë me prezantimin amendamenteve të opozitës, të cilat urrëzuan me shumicë votash. Gazetarja jonë Elda Menga ka ndjekur nga afër seancën prej orës 10 dhe do të na informojë më shumë. Të përshëndesim Elda, një seancë e gjatë kjo sot, më apo jo? Monika Idir, mirëmbrëma, po në fakt, megjithse 75 votat e socialistëve në fund mjaftuan për të miratuar në tërësi buxhetin e vitit 2025, i cili ka shifrën e 8.2 miliard eurove. Edi Rama nuk ishte i pranishëm në këtë seancë, por socialistët qëndruan të unifikuar, jo vetëm për të miratuar ligjin më të rëndësishëm financiar, por edhe për të rrëzuar rreth 55 amendamentet, jo vetëm të Partisë Demokratike, por edhe të grupimeve të tjera opozitare, të cilët kërkonin rritje pagash, rritje pensionesh, e po ashtu vendosjen për herë të parë të minimumit jetik në Shqipëri, prej 200 eurosh, por me gjithatë kërkesat e opozitës për ndërhyrjen në buxhetin e vitit të ardhshëm nuk u miratuan dhe u rrëzuan nga ana e socialistëve me lehtësi. Seanca e pasdites në fakt nuk ishte me debate të zjarta, shkoi e qetë, ndërkohë që demokratët merrnin fjalën për të prezantuar dhe amendamentet e tyre, socialistët pa zhurma i rrëzonin ato. Ndërkohë, ashtu sikurse e theksova në fillim, ky buxhet është më i madhi në dekadat e fundit pasi ka blerën e 8.2 miliardë eurove, ndërkohë të ardhurat parashikohen të arrin shifrën e 7.5 miliard eurove, ndërsa deficiti buxhetor është planifikuar me vlerën e 680 milion eurove. Faleminderit Elda Menga. Pas lirimit nga aresti shtëpia, Sali Berisha sot u rikthye në parlament ku sulmoi majorancën dhe paraqiti kërkesat e opozitës për ndryshimin e buxhetit. Akuzave të Berishës janë përgjigjur socialistët, të cilët i arrëzuan me votë të gjithë propozimet për ndryshimin e buxhetit. Oni vetë. Berisha futet, metamorfoza del. Sali Berisha e rinisi jetën parlamentare aty ku e kishte lënë dhjetorin e kaluar, kur socialistët e zhveshën nga imuniteti për t'i hapur rrugën arrestimit të ti. Unë erdha, ju e dini vetë, e shof qehrën që u ka rënë, po ja bët vetës dhe ju qofshi. Rikthimi i Berishës përkoi me ditën e miratimit të buxhetit, nen për nen, për të cilin demokratët kishin shkruar 34 amendamente. Si mund votohet buxheti 8.2 miliard dhe të mos vendoset minimumi jetik 200 euro për shqiptar dhe të mos i rrish të paktën 20% pensionet në Shqipëri?
Përballja me Edi Ramën mungoi për shkak të agjendës së kryeministrit në Bruksel, por përgjigjen kryedemokrati e mori nga numri 2 i qeverisë, Belinda Balluku. A e mbani mend se si e jepnit bonusit e gjelit detit juve? Ju keni shitur me artificë financiare Hotel Dajtin. E shitët që të nxirrnit lekët e bonusit të gjelit të detit. Pra, kjo qeveri me Bankën e Shqipërisë gjente lekët e pensionistëve me shitjen e hoteleve. 36 vota pro, 72 vota kundër. Amendamenti nuk miratohet. Dy amendamentet që mbanin firmën e Sali Berishës u rrëzuan me forcën e kartonave të mazhorancës. Grupi Ali Behaj nuk votoi edhe pse ishte prezant. Në syra vota si opozitar e Shpëtimi Drizit. Ju siguroj që rikthimi më i suksesshëm në histori i Sali Berishës do të jetë rikthimi i tretë. Ky është quajtur rikthim, nuk është gjë tjetër vetëm konfirmim i dështimit të tij politik. I kërkova doktorit që të bëte replik, nuk bëte replik me ato thase, je i vetmi që tre herë i ke mbi të logot edhe nuk të mbinë, se së të mbinë, se e ke kohën asfalt, e ke rafsh. Mes replikave dhe batutave, amendamentet e demokratëve ran një nga një, mes tyre edhe ai më kryesori, për minimumin jetik 200 euro. Një propozim as pak serios, që i ka kaluar koha me vap dhe nuk mund vendoset absolutisht aprori, i pa studiuar, i pa vlerësuar. Jo zonjë, dhe ju këtu jeni për të bënë llogari për atë që i keni premtuar qytetarëve në tre fushata rallazi dhe që nuk e keni mbajtur. Sali Berisha braktisi sallën për të vijuar akuzat jashtë dyerve të parlamentit. Ky është Top Channel. Indeksi Bazelit, një instrument që vlerëson luftën kundër pastrimit parave, jep një vend shumë më të mirë Shqipërisë, e cila te i kalon edhe shumë vendet bashkimit Europian, por edhe Kanadan dhe Shtetet e Bashkuar. Indeksi Bazelit vlerëson progresin e Shqipërisë me masat kundër pastrimit të parave. Si pas këti indeksi, Shqipëria shënon progres në fushën kundër pastrimit të parave dhe financimit të terrorizmit. Vlerësimi vjen nga raporti më i fundit i Institutit të Bazelit për qeverisje, i cili paraqet një vlerësim të rreziqeve globale të pastrimit të parave dhe financimit të terrorizmit, si dhe progresit sipas vendeve ndër vite. Ky indeks bazohet në 18 rregullues të kategorizuar në 5 fusha, si cilësia e kuadrit ligjor, rishfeti dhe korrupsioni, transparenca dhe standardet financiare, transparenca dhe përgjegjësia publike, rrisjet ligjore dhe politike. Metodologjia e përdorur për renditjen e vendeve është metoda minimum-maksimum në një sistem nga 0 deri në 10. Ku 10 tregon nivelin më të lartë të riskut. Çdo variabël merr një peshë për të grumbulluar të gjitha pikët në një rezultat të përgjithshëm. Nga 0 pikë risku më i ulët dhe 10 pikë risku më i lartë, Shqipëria është vlerësuar në total me 4.35 pikë, një pozicion ky shumë më mirë se sa i shumë prej vendeve të Bashkimit Evropian, si Gjermania, Italia, Holanda, Hungaria, Kroacia, Bulgaria, Rumania, por edhe i vendeve të tjera si Shtetet e Bashkuara të Amerikës, Kanada, Japoni. Progresi i Shqipërisë në 2024 është më i madh krahasuar me vitet e kaluara të vlerësimit, ku risku konsiderohej më i lartë, si në vitin 2017 me 5.66 pik, apo në vitin 2020 me 5.69 pik. Progresi arritur është rezultat i masave të ndërmarra nga vendi ynë, sidomos në kuadër të përmbushjes së rekomandimeve të FATF, dhe Manival, që zën peshën kryesore në këtë vlerësim me 65%. Shqipëria ka bërë përmirësime të mëtejshme në përmirësimin e kuadrit ligjor dhe regulator, që ende nuk janë vlerësuar nga ekspertët e Manival, që do e përmirëson të mëtej renditjen. SPA ka përfunduar hetimin dhe ka nisur përgjykim në gjykatë kundër korrupsionit dhe krimit organizuar deputetin demokrat Aslan Dogjani. Ai akuzohet se ka gënjur me një dokument për të fshehur mënyrën se si përfitoi një apartament 128 metra katror në Tiranë. Mbas hetimeve ndaj disa ish-gjyqtarëve dhe ish-prokurorëve, disa prej tyre të dënuar për akuzën e fshehjes së pasurisë, SPAK ka hedhur sytë edhe ndaj pasurive të politikanëve.
I pari përfaqësuesi parlamentit, ndaj të cilit prokuroria posaçme ngriti akuzën e fshehjes dhe deklarimit të rrem të pasurisë, është deputeti demokrat Aslan Doxhani. Dorëzimi i tij si pandehur u njoftua në fillim nga gjykata antikorrupsion, që i tregoi publikut se kishte caktuar me short për seancën paraprake gjyqtaren Rudina Palloi. Më pas, spak dha detaje mbi deputetin Doxhani, i cili akuzohet se në 24 mars 2010 plotësoi deklaratën para LDKP-së për një apartament 120 metra katror në Tiranë, me argumentin se e kishte përfituar prej një shoqërie ndërtimi në këmbim të konsulencave juridike që kishte dhënë ose do të ofronte në të ardhmen. Në këtë deklarim pasurie, hetimet tregojnë se deputeti ka bashkangjitur një kontratë që mban datën 6 dhjetor 2006, të cilën e rideklaroi edhe në 16 qershor 2023, mbasi ishte zgjedhur deputet. Por SPAK thekson se në të vërtetë deputeti demokrat Aslan Doxhani është bërë pronari këtij apartamenti sipas një kontrate të lidhur 3 muaj para asaj që është deklaruar në LDKPI dhe që mban datën 6 shtator 2006, në të cilën parashikohet vlera e pasurisë me një total prej 128.000 euro të paguara sipas prokurorisë kesh nga deputeti. Asë kam fshit kur atë banesë. Ajo banesë është, asë kam shita, asë kam blera, asë që asë jo, ajo banesë. Prokuroria posaçme thotë se ka prova shkresore dhe dëshmitar, për të cilve ngrihen dyshimet se kontrata dorëzuar në LDKPI është fiktive. Çështja në SPAK u hap mbas një kallëzimi, të cilës deputeti u kundërpërgjigj me denoncim, duke këmbgulur se ishte viktimë një hakmarrje të një ndërtuesi që sipas tij kishte pushtuar pronën publike. Zbërthehet një tjetër aplikacion që përdoret nga grupet kriminale. Një grup i përbashkët hetimor mes Holandës dhe Francës arriti të shkodoj aplikacionin Matrix duke zbardhur mbi 2.3 milion mesaje në 33 gjuhë ndryshme të botës. Një ekip i përbashkët hetimor që përfshin autoritetet franceze dhe holandeze ka arritur të zbërthejë një tjetër aplikacion të sofistikuar të mesazheve të koduara, të quajtur Matrix, që përdoret gjerësisht nga grupet kriminale. Matrix u zbulua për herë të parë nga autoritetet holandeze në telefonin e një kriminali të dënuar për vrasjen e një gazetari në vitin 2021, që nga ajo kohë nisi një hetim në shkallë të gjerë për të zbuluar më shumë rreth aplikacionit të koduar. Shumë shpejt u bë qartë se infrastruktura e kësaj platforme ishte teknikisht më komplekse se platformat e mëparshme si SkyCC dhe EncroChat. Themeluesit ishin të bindur se shërbimi ishte superior dhe më i sigurt se aplikacionet e mëparshme të përdorura nga kriminalët. Përdoruesit mund t'i bashkoheshin shërbimit vetëm nëse merrnin një ftesë. Infrastruktura e aplikacionit Matrix përbëhet nga më shumë se 40 servera në disa vende, përfshir Francën dhe Gjermaninë. Duke përdorur teknologjinë inovative, autoritetet mundën të përgjonin shërbimin e mesazheve dhe të monitoronin aktivitetin për 3 muaj. Më shumë se 2.3 milion mesazhe në 33 gjuhë përgjuan dhe u deshifruan gjatë hetimit. Bisedat lidhen me krime të rënda si trafiku ndërkombëtar i drogës, trafiku i armëve dhe pastrimi parave. Pas zbërthimit të aplikacionit këtë të martë, nisën operacione për arrestimin e personave të përfshirë. Disa të dyshuar u arrestuan në Francë, Spanjë, Holandë dhe Lituani. Kryeministri Edi Rama ndodhi sot në Bruksel, ku është pritur nga shefi i ri i Këshillit Evropian, Antonio Costa. Rama publikoi pamje të takimit të tij me presidentin e ri të Këshillit Evropian, i cili ka ftuar sonte në një darg informale të gjithë liderët e Ballkanit Perëndimor. Në darg do të marrin pjesë edhe përfaqësuesja e lartë e BE-s Kaja Kallas dhe komisionerja evropiane për zgjerim Marta Kos. Pasardhësi i Charles Michel, Antonio Costa, mori detyrën në datën 29 nëntor dhe deklaroi se zgjerimi me shtetet e Ballkanit Perëndimor dhe ato të lindjes është një mjet i fuqishëm për të promovuar paqe dhe stabilitet dhe po ashtu një domosdoshmëri i gjeopolitikës. Albin Kurti kërkoi shefes së re të diplomacisë në Bruksel që Serbia të dorëzoi Milan Radojčićin tek autoritetet kosovare. Kryeministri deklaroi se ka biseduar edhe për shpërthimin e fundit në veri, ndërsa Kaja Kallas i kërkoi Aleksandar Vučićit që Serbia t'i vendosë sanksione Rusisë. Kryeministri i Kosovës Albin Kurti i ka kërkuar shefes së re të diplomacisë së Bashkimit Evropian Kaja Kallas që Serbia të dorëzoi terroristin Milan Radojčić tek autoritetet e Kosovës si organizator i sulmit në Banjsk më 24 shtator të vitit të kaluar. Kurti u takua me Kallas në Bruksel si pjesë e takimeve të shefës së diplomacisë së BE-s që ka pasur sot me liderët e Ballkanit. Kemi menaxhuar sfidat më të rënda të sigurisë, kërcënimet më serioze
të cilat edhe rezultuan me vrasin e rështerit ton policor Afrim Bonjaku. Krye kriminelli i bandës që kreu këtë, mbahët i lirë dhe mbështetet nga Serbia. Pra ne kërkojmë në atë takim, çdo herë, në çdo takim, dorëzimin e Milan Radojçiqit autoriteteve të Kosovës. Pas takimit, kryeministri i Kosovës u shpreh optimist se Kallas është në kohën dhe vendin e duhur dhe se rajoni do të përfitoj nga vlerat e saj. Në takim kur t'i bëri të ditur, se u diskutua edhe për sulmin në kanalin e Ibër Lepencit. Të diskutuam edhe për sulmin e fundit që na u bën Kosovë, po zhvillohet një hetim për këtë gjë, ka njerëz të arrestuar, ka material të konfiskuar, përfshirë këtu edhe armatim e municion. Nga 74 distinktiva emblema që u konfiskuan, 20 prej tyre janë ruse, janë të njësive të ndryshme ruse. Përfaqësuesja e re e Bashkimit Evropian për Politikën e Jashtme Kaja Kallas i ka kërkuar presidentit të Serbisë Vučić që të zgjidhet rasti Banjskës dhe pashtu Serbia t'i vendosë sanksione Rusisë për luftën në Ukrainë. Një grup qytetarësh në shenjë solidariteti protestuan sërish sot në mbrëmje për vrasjen e 14-vjeçarit Martin Cani nga bashkëmoshatari i tij. Marshimi nisi nga shkolla Farnoli për të shkuar drejt Ministrisë së Arsimit. Do të lidhemi tani me gazetaren ton Kristi Gongo që ndoqi këtë tubim nga afër. Kristi, të përshëndesim. Cilat janë kërkesat e qytetarëve? Monika Ilir, ju përshëndes, ka zgjatur 1 orë 30 minuta protesta e katërt për nxënësin 14 vjeçar të shkollës 9 vjeçare Fanoli, i cili humbi jetën para 2 javësh pas mbarimit të mësimit dhe ku gjithçka në fakt edhe tubimi i kësaj radhe nisi sikundër edhe herët e tjera në një formë marshimi nga institucioni arsimor, ku si fillim u ngjit një shirit i cilësuar si sken krimi dhe më pas një letër ku shkruhej si një formë propozimi për të zëvendësuar emrin e shkollës me emrin e Martin Canit, si një simbol në fakt për sigurinë shkollore, të kërkuar nga ana e prindërve që ishin prezent në protest, por gjithashtu edhe aktivistë të cilët më pas marshuan nga shkolla Fanoli drejt Ministrisë së Arsimit, të kthyer tashmë në një ritual, duke ndezur qirin në homazh të 14 vjeçarit, por gjithashtu edhe duke kthyer pikërisht këtë shesh përpara godinës së Ministrisë së Arsimit në një forum diskutimi, ku ndër të tjera kërkesat kryesore përqendrohen për një rritje të buxhetit të arsimit dhe gjithashtu për të shtuar numrin e psikologëve dhe të oficerëve sigurisë në shkolla dhe për të rritur në një farë mënyre edhe orarin mësimor për të paktën deri në orën 16:00 për të përshtatur sipas tyre dhe me orarin e mbarimit të punës nga ana e prindërve. Por ndër të tjera kërkesat vijojnë për të pasur drejtësi për Martinin, por gjithashtu edhe për të plagosurin djalin i cili ka folur her pas here edhe në raste mediatike duke treguar edhe transparencën mbi mënyrën se si po kryen hetimet. Protesta përfundoi në orën 19:30, teksa nisi në orën 18:00 siç ishte paralajmëruar, teksa vijojnë të thonë se do të vijojnë me këmbgulljen e tyre për hetimin, por gjithashtu edhe për drejtësi për Martinin. Falenderojmë Kristi Gongon, humbi jetën kryetari Shoqatës Tirana Arben Tafaj në moshën 64 vjeçare. Zoti Tafaj dje në mesnat, u rrëzua nga i lartësi prej 10 metrash në zonën e Dajtit dhe nuk mundi të humbijetoj plagëve të rënda. Homazhet do të kryen nesër në orën 9:30 deri në orën 11:00 në Pallatin e Kongreseve. Është ndarë nga jeta në moshën 64 vjeçare Arben Tafaj, ish kryetari i Njësisë Bashkiake numër 8 apo kryetari i Shoqatës Tirana. Tafaj ka ndëruar jetë tragjikisht në rrugën e Dajtit, pasi aksidentalisht ka rënë nga 10 metra lartësi. Edhe pse u transportua në shërbimin e urgjencës në Spitalin e Traumës, mjekët thanë për Top Channel se kishte mbërritur pothuajse pandjenja dhe për shkak të politraumave dhe frakturave të shumta që kishte pasur, nuk ja doli të shpëtonte. Arben Tafaj njihet për ruajtjen e vlerave kulturore dhe traditës qytetare tiranase në ndrejtimin e Shoqatës Tirana apo organizimin e aktivitetit kulturor Sofra Tironse. Humbja e parakoshme e Arben Tafajit është një humbje jo vetëm për familjarët dhe nemicin, por për gjithë qytetin edhe qytetarët e Tiranës. Për Beni nuk ka fjalë, nuk ta bën zemra të flasësh në këto momente.
Albini do të mungoj Tiranës për gjithë vlerat që ai përçoi. Ai ruajti kulturën dhe traditat. Me organizimin e Sofrës Tiranëse e çoi atë në një stad më lart, e bëri si një institucion më vete. Në nder të Arben Tafajt, është mbajtur një minutë heshtjeje nga deputetët në seancën e sotme plenare. Ikja e Arben Tafajt është një humbje jo vetëm për bashorten, fëmijët, miqt e të dashurit e tij, por edhe për çdo Tiranës, Tiranas e kryeqytetas, të cilët ai përfaqësoi denjësisht. Ju ftoj për një minutë heshtje. Ndarja e parakoshme nga jeta e Arben Tafajt ka shkaktuar dhimbje tek familjarët dhe jo vetëm, por tek të gjithë qytetarët e Tiranës. Arben Tafaj është autori një numri të konsiderueshëm artikujsh në shtypin e shkruar, si dhe bashkautor në vëllimet e sërisë biografike të figurave të njohura të Tiranës me titull Tirana Personalitete. E ftoi për kafe dhe më pas e qelloi me 5 plumba. Top Channel ka zbardhur dëshmin autorit të krimit në Ndroq. 26 vjeçari ka deklaruar para grupit e hetuesve se e ka qelluar Alfred Dedjen, pasi ky fundit kishte ofenduar atë 10 ditë para ngjarjes. Julian Gjoshi, 26 vjeçari i vetdorzuar si autori i vrasjes në Ndroq të Alfred Dedjas 2 ditë më parë, ka deklaruar se krimin e kreu pasi ishte ofenduar nga viktima. Teksa hetimet ishin shtrirë në fushën e prishjes së pazareve të drogës, Gjoshi ka deklaruar para grupit të hetuesve versionin e tij të ngjarjes. Pas ditën e 10-orit, ai thotë se telefonoi Alfred Dedjan dhe e ftoi për kafe, dhe sapo ky i fundit është ulur, ka qelluar në drejtim të tij duke e lënë të vdekur. Ndjesha i ofenduar, pasi sa herë që takoheshim më shante ofendonte. Jemi takuar edhe 10 ditë para ngjarjes dhe sërish më ka ofenduar. Ditën e ngjarjes e kam marrë në telefon. Dhe i kam thënë hajde se po të pres për kafe. Autori, i cili është dhe kunati të shumë kërkuarit Altin Hajrit, tregon se viktimën e ka njohur në kompleksin Golden në pronësi të familjarëve të tij dhe pretendon se Alfred Dedjan e ka ndihmuar financiarisht, duke lënë të nënkuptuar se dikur ishin miq. Sa po ule që lova me armë, unë atë e kam mbajtur me lekë buk, kur punonte menaxher te Golden, pranë e familjarëve të mi. Pasi kreva vrasjen, u largova më njëherë. Pistoletën e hodha e shumë larg nga lokali në anë të disa shkurreve. Ky fundit u dorëzua në polici ditën e djeshme, vetëm pak orë pasi u gjet mjeti i Benz i braktisur në zonën e shkëmbit të Kavajës. Pavarësisht dëshmisë të riut, pista kryesore mbetet ajo e përplasjeve për shkak të pazareve të drogës. Policia Shkodrës zbuloi autorin e dy shpërthimeve me bombë të disa muajve më parë. Përgjegjës janë dy persona, vëlla e motër, ndërsa është arrestuar një grua. Policia Shkodrës ka zbardhur dy sulme me lëndë plasëse ndaj një biznesmeni dhe ka identifikuar autorin, një 35 vjeçar të shpallur tashmë në kërkim. Autori dyshuar Bernard Plumbaj akuzohet për këtë ngjarje, ndërsa policia ka arrestuar motrën e tij si bashkëpunëtore. Ngjarja e parë ndodhi në biznesin e një agjencie funerale ku vendos tritol, ndërsa sulmi i dytë me 10 nëntor u shënua në banesën e shtetasit Ardian Fierza, duke shkaktuar vetëm dëme materiale. Pas hetimeve të kryera me metoda speciale nga specialistët e krimeve në bashkëpunim me prokurorin, u dokumentuan me prova ligjore të dy rastet. Sipas policisë, bazuar në provat e siguruara, rezultoi se Bernard Plumbaj është autori dyshuar për të dy ngjarjet ku shkak dyshohet se është bërë biznesi agjencia funerale. Gjatë hetimeve u zbulua se ai kishte bashkëpunuar me motrën e tij për të marrë një shumë parash nga biznesmeni Ardian Fierza, me të cilin kishin konfliktin e pronësisë lidhur me agjencin. Me tej, policia arrestoi motrën e tij. Gjatë kontrollit në prokurorinë që ajo administronte, u sekuestruan 0.5 kg lëndë narkotike kanabis. Ndërkohë në banesën e autorit, i cili ka precedent të mëparshëm kriminal, u gjetën armë dhe municion luftarak. Sot është dita ndërkombëtare e personave me aftësi të kufizuar, ndjekim Doris Allah. 3 dhjetori shënon ditën ndërkombëtare të personave me aftësi të kufizuar. Barrierat me të cilat përballen në përditshmëri dhe mundësitë e pakta ekonomike mblodhën sot një pjesë të tyre para kryeministrisë. Gjithë shtresa në nevojë, që si janë invalidë të punës, luftës, paraplegjikët, tetraplegjikët, autikët, të verbrit, ma shumë jetojnë me donacionet familjare. Pse 150.000 lek nuk ju dalin as për ilaçe, dhe i bëj thirrje qeverisë që të ktheve menjen nga ne sa s'është vonë. Të gjithë
pjestarët e kësaj organizate, e kësaj shoqate, janë njerëz që kanë dhënë kontribute për shoqërinë shqiptare. Prandaj, shteti duhet ta hedhë vështrimin her pas here të kjo shtresë. Dhe nuk mjafton një donacion i fund vitit, por don një kujdes të vazhdueshëm dhe të gjithanshëm. Qëllimi i kësaj dite është promovimi të drejtave, mirëqenies, si dhe rritja e ndërgjegjësimit për situatën e personave me aftësi të kufizuar në të gjitha sferat e shoqërisë. Edhe në Elbasan e Durrës janë organizuar aktivitete të ngjashme për ditën ndërkombëtare të personave me aftësi të kufizuar. Në Elbasan, një përfaqësi e personave tetra dhe paraplegjik bën me dije ankesat e tyre. Jam me shkollë të lartë, kur kam vajt, kam kërku për punë, sa më panë me karos, ma mbëllë derën me njerë. Kam vajzën 32 vjeqe, invalide, e grupit parështë, sëlbis pare, por me ato që merë është e pa rezultatshme. Shtetë e hedhë bonus, dhe sa kujtësari merë, edhe ato që merë, merë 130.000 lekë. Kujtësari nuk vlerësohet në bonus, vetëm invalidi. Në Durrës, shoqata e parë dhe tetraplegjikëve ngriti zërin mbi sfidat e shumta të përditshme me të cilat përballet kjo kategori e shoqërisë. Ne jemi të privuar për të frekuentuar hapësirat publike, ne jemi të privuar për të integruar në shoqëri. Problemi jon është pagesa kujdestarit 130.000 lekë të vjetra, që është e papërfillshme. Unë jam 24 orë shërbim, edhe një javë ka raste pa gjumë. Ashtu si shpresa, edhe Safet Manuka e ka lidhur jetën me fëmijët e tij të rritur, të cilët në moshën 22 vjeçare, pasi i kishte shkolluar dhe pristet i dilnin në krah, u prekën nga një sëmundje e cila i la në karrocë. Fëmijë me aftësi të kufizuar në familje kam 4. Edhe nuk trajtohem si gjithë tjerët, apo trajtohem më keq. Është folur shumë dhe fatkeqësisht progres ka pak. Në Finland dhe në Suedi u këputën kabujt e internetit, ndërsa autoritetet atje po trajtojnë ngjarjen si akt sabotazhi dhe thonë se është pjesë e luftës kibernetike të Rusisë. Kablot e internetit që lidhin Suedin dhe Finlandën janë këputur dhe autoritetet po e trajtojnë incidentin si një akt sabotazhi, e pohuar kjo nga Ministria Finlandeze e Komunikimit, Lulu Rane, e cila shkroi në platformën X se po e marrin situatën shumë seriozisht. Dëmi u zbulua mëngjesin e sotëm. Kablot besohet të jenë këputur në tokën finlandeze. Autoriteti suedez i postës dhe telekomunikacionit, Agjencia Norvegjeze për Sigurinë, forcat armatosura suedeze dhe qeveria thuhet të jenë informuar që të gjitha për incidentin. Global Connect, i cili zotron kablot, njoftoi se këputja e tyre ka ndodhur në dy pika të dy linjave të ndryshme, duke prekur mbi 6000 klientë dhe 100 biznese në Finland. Pak ditë më parë pati ndërhyrje në kablot në Nujore në Gjermani, Suedi, Finland dhe Lituani. Këto episode u përshkruan nga zëvendës sekretari përgjithshëm i inovacionit dhe kibernetikës në NATO, James Apaturaj, si shembull i luftës hibride dhe ndërhyrjeve në rritje kibernetike të Rusisë. Ato përbëjnë sipas Apaturajit kërcënimin më serioz të momentit ndaj infrastrukturës perëndimore. Rane ka theksuar se vendi i saj po përjeton ndërprerje, akte sabotazhi, lloje të ndryshme dëmtimesh dhe emigrim të instrumentalizuar. Kjo krijon një ndjenjë të përgjithshme pasigurie dhe paqartësie për atë çka është e vërtetë dhe çfarë jo. Bazuar në informacionet nga inteligjenca civile dhe ushtarake, thot ministria finlandeze, ne kemi të dhëna të qarta që tregojnë se gjurmët gjenden në Rusi. Organizata e Kombeve të Bashkuara jep alarmin për rrezikun më të madh që kanoset planetit. Për të përballuar thatësirën, botës i duhet të shpenzojë çdo vit 300 miliard dollar. 300 miliard dollar në vit i kushton thatësira botës sipas OKB-s. Në raportin e ri të organizatës theksohet se thatësira e nxitur nga shkatrimi që i bën njeriu ambientit pritet të ndikojë në jetën e 75% të popullsisë së globit deri në 2050-ën. Paralajmërimi vjen në kohën kur në Riad, Arabi Saudita, po zhvillohet një konferencë për luftën ndaj thatësirës, teksa arriten rreziqet nga ndryshimet klimatike. OKB-ja ka bërë thirrje për investime tek zgjidhja me bazë në natyrë, si ripyllëzimi, menaxhimi kullotave apo restaurimi i pellgjeve ujmbledhëse, duke marrë parasysh nivelet e larta të thatësisë në Ekuador, Brazil, Namibi dhe Malawi, si dhe në vendet në kufi me mesdheun. Viti 2024 pritet të regjistrojë një rekord të ri si viti më i nxehtë që nga fillimi i matjeve. Kostoja ekonomike e thatësirës shkon përtej humbjeve bujqësore. Ajo ndikon tek zinxhiri i furnizimit, tek jetët e njerëzve, shkakton uri, papunësi, emigracion
dhe sfida afatgjata për sigurinë, pohoi Kaveh Madani, bashkautori raportit. Sipas ekspertëve, bota është ngrohur me 1.1 gradë Celsius në krahasim me epokën industriale, ndërsa shtetet synojnë që ta mbajnë atë në 1.5 gradë me qëllimin të shmangin katastrofa të mëdha natyrore. Kemi ardhur këtu në fund të këtij edicioni informativ. Ju falenderojmë që na ndoqët. Ju rupafshim. Rupafshim.